Rikthehen ditët me diell, mësoni si do të jenë temperaturat ditën e sotme. Kthjellimet do të dominojnë gjatë paradites në gjithë vendin, por mesditash tom rëndësirat në zonat lindore, duke sjell rrebeshë shiu, ndërsa pjesa tjetër e vendit vijon me kthjellime. Temperaturat e ajrit rriten lehtë në mëngjes dhe mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 15 gradë Celsius deri në 38 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare me shpejtësi deri 40 km në orë nga drejtimi veri lindor veri perëndimor, duke krijuar brigje tetare dallgëzimin 4 ball. Europa Veriore dhe ishujt britanik vijojnë me vranësira të shpeshta dhe rrebeshë shiu, ndërsa moti kthjellët mbizotron pjesën më të madhe të kontinentit evropian, ku më të dukshme kthjellimet do të jenë në rajonin e Mesdheut.